On this day. 1726 lindi James Hutton, skocezi, cilësohet babai i gjeologjisë moderne. 1770 lindi Manuel Belgrano, politikani dhe ushtaraku argjentinas që krijoi flamurin e shtetit të Argjentinës. 1808 ka lindur Jefferson Davis, presidenti i Konfederatës së Shteteve të Amerikës. 1865 lindi George V, mbreti i Britanisë së Madhe dhe perandori i Indisë. 1904 ka lindur në Washington Charles R. Drew, fizikani amerikan dhe kirurgu që shpiku konceptin e bankës së gjakut. 1925 lindi Tony Curtis, aktori i famshëm amerikan i klasikëve të viteve 60-70. 1931 lindi Raul Castro, presidenti 18 i Kubës dhe revolucionar për pavarësinë e ishullit. 1931 lindi në Jasra Isam bin Salman Al Khalifa, emiri i parë i Bahreinit nga viti 1961 deri në vdekjen e tij në vitin 1999. 1974 ka lindi Kelly Jones, këngëtari nga Walesi, është lideri i bendit rock Stereophonics. 1986 lindi Rafael Nadal, tenisti spanjoll, ka fituar gjatë karrierës së tij titujt e rreth 20 Grand Slameve dhe 13 French Open. On this day.